Dy ngjarje e çuan kryeministrin Edi Rama tek Mihal Grameno në Tiranë. Rekonstruksioni i shkollës nëntëvjeçare. 17 vjet ka patur një botëror të mbushur me ujë, me një pompë fitse non-stop. Sot kanë ndryshuar totalisht. Shpërndarje e teksteve shkollore falas për nxënësit nga klasa e parë deri në klasë të 5. Shumë mirë. Të shkëlqyera. Të gjitha. Po. S'ke ndonjë gjë kështu? Të pashkëlqyer? Ja. Është nxënësia më e mirë. Tekzosh. Brenda 2 vitesh, thot kryeministri, përfitues do të jenë të gjithë nxënësit në shkollat nëntëvjeçare. Vitin tjetër do shtojmë besoj 6-ën dhe 7-ën dhe pastaj 8-ën dhe 9-ën. Edhe në fund të në sezonin 2021-2022 të gjithë librat nga klasa e parë te 9-ta do janë falas. Por duhet i mbani mirë. Sa i përket ndryshimit në infrastrukturën e shkollës nëntëvjeçare, kryebashkiaku Arjon Veliaj tregon se ka ende punë për të bërë. Pa mundësi për të bërë të dyja, kemi bërë fillimin shkollën, pastaj faza e dytë do jenë gjithë fushat sportive. Shkolla nëntëvjeçare Mihal Grameno ka rreth 1300 nxënës, të cilët mësojnë 38 klasa mësimore dhe 2 klasa parashkollore.